Thjeshtë e butë, e vetmja me çmimin e sigurisë së produkteve nga Komisioni Europian dhe e testuar nga ana mjekësore. Një zgjedhje e provuar për fëmijën tuaj. Babylino Sensitive, përkujdesja sensitive për foshnjën tuaj. Një numër të del përpara dhe çuditërisht të ndjek kudo. Pastaj shenjat fillojnë të lidhen. Fiber Store Wi-Fi 6. Programacion plus. Eventet sportive më elitare. Ah, edhe fibra optike. Tani, kjo është vetëm super oferta e Tring. 7 muaj internet dhuratë me shpejtësi maksimale për rrjetet e linjave ekzistuese. Nga Tring. Të fundvit, edhe babagjyshi mos u habit, sepse gjel deti 599 lek kilogrami, panetone Bauli 799 lek, Verno Terosa 849 lek, Birrë Moretti 149 lek, Kaçkavall Lope 799 lek kilogrami, vezë në paketim Spar 279 lek, Miell Diamond 69 lek, Red Bull 99 lek, Ujë Rugove 6 cop 99 lek, Dove mjeke gjeli 1799 lek, servis ëmbëlsirash 379 lek. Spar, pranë familjes çdo ditë. Këto festa vijnë më smart se kurrë. Merr smartphone-in më të fundit me teknologjinë 5G në rrjetin One Albania, certifikuar nga Omnitele. Zgjidh mes gamës së produkteve Samsung dhe përfitoj me këste të ulta mujore dhe 0% interes në One Smart Pay. Përtej limiteve, me rrjetin që i ofron të gjitha në një për ty. One. Sot në Klan. Një dashuri, serial premier. Parodina, emision live. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Qyteti i largët, serial premier. Stop, emision satiro investigativ. Mirë mbrëma, përshëndetje, mirë se vini sot në Stop në Klan. Mirë mbrëma shqiptarë. Dashuria e Shrefit, serial premier. Kürdanları bırak Kadir. Opinion, emision live. Mirë mbrëma, nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, si është Pasdite të këndshme me Klan. Hajde zoti.